Deklarata që ndryshon gjithçka. Ka momente kur një fjali e vetme mjafton për të ndryshuar atmosferën e një shtëpie të tërë. Jo sepse është e thënë me zë të lartë, por sepse është e thënë me të vërtetë. Deklarata e Albës për limit ishte pikërisht e tillë, e drejt për drejt, e zhveshur nga frika dhe e mbushur me sinqeritet. Ata ishin ulur mes të tjerëve, në një mbrëmje që dukej e zakonshme. Zëra që ndërpriteshin, mendime që lëviznin, sy që shikonin her pas here. Por Alba dukej ndryshe. Jo e shqetësuar, jo e rezervuar, por e qartë. Sikur e dinte se çfarë donte të thoshte dhe pse. Unë, tha ajo me një qetësi që i bëri të tjerët të heshtnin, kur jam me atë, nuk më intereson asgjë. Fjala asgjë ra si një gur në ujë. Jo si mohim i botës, por si përqendrim i plot në një ndjenjë. Jam vetvetja, vazhdoi Alba. Nuk më intereson asnjë në shtëpi. Sikur gjithë bota është e imja. Nuk ishte arrogancë. Ishte liri. Ishte ajo ndjesi e rrallë kur njeriu nuk ka nevojë të shtiret, të mbrohet apo të madh çdo hap. Alba po fliste për atë hapësirë të brendshme që hapet vetëm pranë një personi të caktuar, aty ku nuk ka maska. Disa u pan mes tyre. Disa buzëqeshën. Disa mbetën të habitur. Sepse jo çdo ditë dëgjon dikë të flas kështu, pa frikë nga gjykimi. Limi ishte aty. Nuk foli. Nuk kishte nevojë. Sytë e tij e treguan gjithçka. Ai e dinte peshën e asaj që Alba po thoshte. Dhe ndoshta për herë të parë e kuptoi sa i rëndësishëm ishte për të, jo si figurë, por si ndjenjë. Në atë moment, Ludo ndërhyri me tonin e tij praktik, por jo pa respekt. Ti do shkosh deri në finale. Alba e pa drejtë në sy. Nuk u nxitua të përgjigjej. Sikur donte të ishte e sigurt që fjalët e saj të dëgjoheshin saktë. Po, tha ajo. Do shkoj. Ishte një përgjigje e fortë. Vendosmëria e një njeriu që e di çfarë do. Por pastaj shtoi diçka që e ndryshoi gjithçka. Por limi për mua është kryesorja. Në atë çast nuk ishte më lojë, strategji apo garë. Ishte prioritet. Dhe Alba nuk po e fshehte. Nuk po e zbukuronte. Po e thoshte ashtu siç ishte. Disa mund ta quanin rrezik. Disa dobësi. Por për Albën ishte e kundërta. Ishte forcë. Sepse të pranosh se dikush ka rëndësi për ty, në një vend ku gjithçka matet dhe analizohet, kërkon guxim. Ajo nuk po thoshte se po heq dorë nga vetja. Përkundrazi. Po thoshte se pranë limit, ajo e gjen veten. Dhe kjo është forma më e pastër e lidhjes njerëzore, kur tjetri nuk të zvogëlon, por të plotëson. Mbrëmja vazhdoi, por diçka kishte ndryshuar. Fjalët e Albës kishin mbetur pezull, duke u përplasur në mendjet e të gjithëve. Sepse ajo kishte thënë diçka që shumë njerëz e ndjejnë, por pak guxojnë ta shprehin. Alba e dinte që rruga përpara nuk do të ishte e lehtë. Finalja, presioni, syt mbi të. Por ajo e dinte edhe diçka tjetër, kur ke diçka të vërtet në zemër, çdo rrugë bëhet më e përballueshme. Dhe limi, pa thënë asnjë fjalë, e dinte se ajo deklarat nuk ishte thjesht për momentin. Ishte një zgjedhje. Një pozicionim. Një e vërtet që nuk kthehet më bë. Nata e 19 vjetorit, kur koha ndalet dhe kujtimi lin. Ka net që kalojnë pa lënë gjurmë dhe ka net që ngulen në kujtesë si shenja të padukshme, por të përjetshme. Nata e 19 vjetorit të Elionës ishte nga ato net të rralla që nuk maten me orë, por me ndjenja. Ishte një natë ku koha nuk u ndje si kalim, por si qëndrim, një ndalesë e qetë mes asaj që ka qenë dhe asaj që po fillon. Pas mesnatës, kur festa u shua dhe zërat u ulën, mbeti thelbi i gjithçkaje, prania njerëzore dhe emocionet e sinqerta. Eliona, tashmë 19 vjeçe, e ndjeu peshën e bukur të rritjes jo si bar, por si dhuratë. Ajo kishte hyrë në një moshë ku ndjenjat nuk janë më thjesht të shpejta e kalimtare, por marrin kuptim, thellësi dhe përgjegjësi. Në këtë qetësi, Klodi ishte pranë saj. Jo si figurë qendrore e festës, por si prani e sigurt në fund të ditës. Afërsia e tyre nuk kishte nevojë për fjalë të mëdha. Ajo ndërtohej nga gjeste të vogla, nga heshtja e përbashkët dhe nga ndjesia se dikush është aty jo për rastin, por për momentin. Përqafimi i tyre nuk ishte një akt, por një ndjenjë, një mënyrë për të thënë jam këtu pa e shqiptuar.
Në atë natë, puthja nuk ishte kulm, por fillim. Jo një fund i festës, por një hap i qetë drejt një kujtimi që do të qëndronte. Klodi qëndroi me Elionën dhe ky qëndrim kishte më shumë peshë se çdo surprizë apo dhuratë. Ishte një prani që i dha natës një formë tjetër, jo thjesht gëzim, por kuptim. Eliona, mes qetësisë dhe mendimeve, e kuptoi se disa ditëlindje janë thjesht data, ndërsa disa të tjera shndërrohen në pikë kthese. Kjo ishte e dyta. Sepse ajo nuk u ndje vetëm e festuar, por e parë. Jo vetëm e uruar, por e mbajtur mend. Dhe kjo është ajo që e bën një natë të paharrueshme. Nuk do ta harroj kurrë këtë natë, mendoi ajo, jo si një premtim i madh, por si një e vërtetë dhe thjesht. Sepse nata e 19 vjetorit nuk ishte thjesht për moshën që la pas, por për mënyrën si hyri në vitin e ri të jetës, me qetësi në zemër dhe me ndjenjen se kuj. Timet më të bukura nuk krijohen nga zhurma, por nga afërsia. Në fund, ajo natë mbeti ashtu siç mbeten gjërat më të rëndësishme, e heshtur, e ngrohtë dhe e pranishme në kujtesë. Një ese e shkruar jo me fjalë, por me ndjenja. Një kujtim që, sa herë të rikthehet në mendje, do të sjellë të njëjtën qetësi që solli atëherë. Sepse disa net nuk ikin kurrë. Ato thjesht jetojnë brenda nesh. Një natë që do të mbetet përgjithmonë në kujtesën e Elionës. Mbrëmja kishte rënë ngadalë dhe qielli ishte mbushur me ngjyra të buta nate. Dritat ishin ndezur njëra pas tjetrës, duke krijuar një atmosferë të ngrohtë dhe festive. Në mes të gjithë kësaj bukurie ishte Eliona, e cila atë mbrëmje dukej më e bukur se kurrë. Jo vetëm nga pamja e saj e jashtme, por nga shkëlqimi që i dilte nga brenda. Ishte dita e ditëlindjes së saj dhe ajo po mbushte 19 vjeç, një moshë plot ëndra, shpresa dhe emocione të reja. Eliona kishte veshur një fustan elegant që i rrinte për mrekulli. Flokët i kishte rregulluar me kujdes dhe buzëqeshja e saj ishte e qetë, por e mbushur me emocion. Çdo njeri që e shikonte, ndalej për një çast dhe mendonte sa shumë ishte rritur dhe sa bukur kishte ndryshuar. Ajo nuk ishte më thjesht vajza e vogël e dikurshme, por një vajzë e re, e sigurt dhe plot dritë. Banorët ishin mbledhur të gjithë bashkë. Disa qeshnin, disa bisedonin, disa të tjerë përgatisnin surprizat e fundit. Muzika dëgjohej lehtë në sfond dhe krijonte një ndjesë gëzimi që ndiej në ajër. Eliona mbante në duar tufën e bukur me lule që kishte marrë më herët, por ende nuk e dinte se çfarë momenti i veçantë e priste. Në një çast, vëmendja e të gjithëve u përqendrua te Klodi. Ai u afrua ngadalë, me hapa të qetë, duke mbajtur në dorë një kuti të vogël. Duke i pak i emocionuar, por në të njëjtën kohë i vendosur. Në sytë e tij dukej se kishte diçka më shumë se një dhuratë e zakonshme. Ishte një moment i heshtur, por shumë i fortë. Klodi u ndal përballë Elionës dhe ia zgjati kutinë me një buzëqeshje të sinqertë. Eliona e mori dhe e hapi me kujdes. Kur pa brenda, sytë ju hapën nga surpriza dhe gëzimi. Ishte një varse floriri, e bukur, e ndritshme dhe shumë elegante. Drita e mbrëmjes reflektoi mbi të dhe dukej sikur shkëlqente edhe më shumë. Për një çast, Eliona mbeti pa fjalë. Pastaj buzëqeshi fort, me një lumturi të pastër që nuk fshihej dot. Ajo ishte shumë e lumtur. Ky nuk ishte thjesht një send i bukur, por një dhuratë që kishte kuptim, kujdes dhe ndjenjë brenda. Klodi ju afrua edhe më shumë dhe, me shumë kujdes, i avuri varsën në qafë. Ishte një moment i qetë, por shumë i bukur. Eliona ndjeu një emocion të veçantë në zemër, sikur ajo varse të ishte bërë pjesë e saj në atë çast. Ajo e preku lehtë, ende e habitur dhe e lumtur. Në të njëjtin moment, të gjithë banorët filluan të këndonin këngën e ditëlindjes. Zërat u bashkuan, duart rrokisnin dhe atmosfera u mbush me gëzim. Kënga jehonte në dhomë dhe Eliona qëndronte në mes, me varsën e floririt në qafë, duke buzëqeshur me sytë që i shkëlqenin nga emocionet. Ajo ndjeu se ishte vërtet e dashur. Çdo fytyrë përreth saj ishte plot buzëqeshje, çdo zë ishte i ngrohtë. Ishte një ndjenjë që nuk harrohet lehtë, një ndjenjë që mbetet gjatë në zemër. Për Elionën, kjo ishte një nga netët më të bukura të jetës së saj. Kur kënga mbaroi, Eliona falenderoi të gjithë. Zëri i saj ishte i butë, pak i dridhur nga emocionet. Ajo e dinte se një qetësi që fliste me zemër. Mbrëmja kishte rënë ngadalë dhe ajri ishte mbushur me një freski të lehtë që sillte qetësi.
Dritat e buta përreth xhakuzit krijonin një atmosferë relaksuese, ndërsa uji i ngrohtë, i mbushur me shkum të bardhë, lëvizte lehtë duke reflektuar dritën si mira yje të vegjël. Ishte një moment larg zhurmës, larg mendimeve të përditshme, një moment vetëm për ta. Alba dhe Limi ndodheshin aty, të qetë, të çliruar nga gjithçka tjetër. Alba ishte e mbështetur më poshtë në xhakuzi, me shpinën e relaksuar dhe fytyrën që i rrezatonte qetësi. Limi ishte më sipër, pak i mbështetur, duke e parë her pas here me një buzëqeshje të lehtë, sikur donte të sigurohej që ajo po ndiej mirë. Shkuma rreth tyre krijonte një ndjesë mbrojtjeje, sikur bota e jashtme nuk ekzistonte më. Zhurma e lehtë e ujit ishte e vetmja që dëgjohej, bashkë me frymëmarrjet e qeta. Nuk kishte nevojë për shumë fjalë. Heshtja mes tyre nuk ishte bosh, por plot kuptim. Alba mbylli syt për një moment, duke shijuar ngrohtësinë e ujit dhe qetësinë që e rrethonte. Ajo ndihej e sigurt, e qetë dhe e lumtur. Limi e vuri re këtë dhe u afrua pak më shumë, jo për të thyer qetësinë, por për ta ndarë atë me të. Sa mirë ndihet kjo, tha ai me zë të ulët, sikur nuk donte ta prishte magjinë e momentit. Alba buzëqeshi lehtë. Po është një nga ato çaste që do doja të zgjasnin më shumë. Ata filluan të flisnin për gjëra të thjeshta, për ditën që kishte kaluar, për plane të vogla, për gjëra që i bënin të qeshnin. Biseda rrithë natyrshëm, pa ngut, pa presion. Çdo fjalë ishte e butë, çdo buzëqeshje e sinqertë. Limi e shikonte Albën me vëmendje. Ai e admironte qetësinë e saj, mënyrën si ajo e shijonte momentin, si dukej plotësisht e pranishme. Alba, nga ana tjetër, ndjente mbështetjen dhe ngrohtësinë që ai i jepte, edhe pa shumë gjeste. Shkuma lëvizte ngadalë rreth tyre, duke u ngjitur e duke u shpërndar, ndërsa uji vazhdonte të krijonte një ndjesë relaksi të thellë. Ishte një moment ku koha duk. Ai sikur kishte humbur kuptimin. Ata ndan disa të qeshura të vogla, disa kujtime dhe disa heshtje të bukura. Nuk kishte asgjë të tepruar, asgjë të sforcuar. Vetëm dy njerëz që ndanin një çast të qetë dhe të veçantë. Në atë xhakuzi të mbushur me shkum, Alba dhe Limi nuk po ndanin vetëm hapësirën, por edhe një ndjenjë afërsie që nuk ka nevojë për shpjegim. Ishte një kujtim që nuk do të mbahej mend për zhurmën apo madhështinë, por për qetësinë dhe sinqeritetin e tij. Kur mbrëmja vazhdoi dhe dritat u bën edhe më të buta, ata e dinin se ky moment do të mbetej gjatë në mendjen e tyre. Një kujtim i thjeshtë, por i bukur, që tregonte se ndonjëherë lumturia gjendet pikërisht në këto çaste të qeta, të ndara me dikë që të bën të ndihesh mirë. Fjalë që dalin kur bie nata. Mbrëmja e ditëlindjes së Elionës kishte hyrë në atë pikë ku gjithçka bëhet më e ngrohtë dhe më e sinqertë. Muzika nuk ishte më aq e fortë, por ritmi i saj ende ndihej në ajër. Gotat kishin kaluar dorë më dorë, të qeshurat ishin bërë më të çliruara dhe fjalët fillonin të dilnin pa shumë filtër. Ishte ajo ora e natës kur njerëzit tregojnë më shumë se ç'kan treguar gjithë ditën. Eliona ishte ulur pak më anash, me një buzëqeshje të qetë, duke shijuar momentin. Fustani i rinte bukur, flokët i binin lehtë mbi supe dhe dritat e mbrëmjes i jepnin një shkëlqim të veçantë. Nuk po përpiqej të binte në sy, por prania e saj fliste vetë. Limi, që kishte pirë disa gota më shumë se ç'duhej, e vështroi për disa çaste pa folur. Nuk ishte një shikim i rastësishëm. Ishte ai shikim që vjen kur dikush tërhiqet nga energjia e tjetrit. Ai ndjeu një guxim të papritur, atë guxim që vjen kur mendja zbutet dhe zemra flet më lirshëm. U afrua ngadalë dhe u ul pranë saj. Eliona e vuri re, por nuk u largua. Thjesht e pa me një buzëqeshje të lehtë, sikur po priste se çfarë do të thoshte. E di çfarë, tha Limi, me zë pak të ulët, por të sigurt. Sonte je ndryshe. Eliona qeshi lehtë. Ndryshe si? Ai ngriti supet, sikur po kërkonte fjalët e duhura. Je shumë e ëmbël, tha. Dhe po, je shumë seksi. Fjala ra në ajër, e drejt për drejt, pas bukurime. Jo si fyerje, jo si presion, por si një mendim i thënë pa filtra. Eliona ngriti vetullat për një çast, pastaj buzëqeshi. Nuk u skuq, nuk u nervozua. Ishte mësuar që ndonjëherë njerëzit flasin më lirshëm pasi pinë. Po ke pirë pak, i tha ajo me shaka. Pak, qeshi Limi. Ndoshta. Por s'po gënjej. Ai e pa drejtë në sy dhe vazhdoi, tani më serioz. Je gocë kopertinash.
E ke atë gjën si ta shpjegoj që edhe kur rri pa folur, të gjithë të shikojnë. Eliona ndjeu një përzierje emocionesh. Një pjesë e saj u ndje mirë nga komplimentet, një pjesë tjetër mbeti e kujdesshme. Ajo e dinte se gotat flasin ndonjëherë më sër. Unë se mendja. Faleminderit, tha ajo thjesht. Por mos e tepro. Limi buzëqeshi dhe uli pak kokën. S'po të teproj. Thjesht po them atë që shumë kush mendon e nuk e tholl. Përreth tyre, festa vazhdonte. Të tjerë qeshnin, dikush kërcenten, dikush tjetër tregonte histori. Por për disa minuta, biseda e tyre krijoi një hapësirë të vogël, një flusk ku fjalët kishin peshë. Eliona e ndryshoi pak temën, duke e mbajtur situatën të lehtë. Ajo dinte ta bënte këtë, të mos e prishte momentin, por as të mos e linte të shkonte më larg se ç'duhej. Limi e kuptoi. Ai nuk e shtyu më tej. Thjesht buzëqeshi dhe ngriti gotën. Gëzuar ditëlindjen, i tha. E meriton gjithë vëmendjen sonte. Faleminderit, ia ktheu ajo. Kur ai u ngrit dhe u largua, Eliona mbeti për një çast duke menduar. Nuk ishte hera e parë që merrte komplimente, por çdo situatë ka ngjyrën e vet. Ajo e dinte se disa fjalë vijnë nga momenti, disa nga ndjenja reale, e disa nga guximi i gotave. Kjo natë i kishte dhënë shumë emocion.